Qëndrimi të gjatë në trafik për të përshkuar 500 metra rrugë i ka ardhur fundi. Hapja një sensi të nën kalimit për balë Torres Veneciane në Durrës ka ulur ndjeshëm trafikun. Edhe pse punimet për zbatimin e projektit Veliera vijojnë, autoritetet lejuan hapjen e njërit kahë me qëllim të çlirimin e lëvizjes automjeteve. Për shkak të punimeve ku rrugët ekzistuese u prishën dhe lëvizja e automjeteve orientuat drejt dy rrugëve provizore për një muaj me radhë, qarkullimi këtu ishte thuajse një mision i pamundur. Ditët e ardhshme thuhet se edhe korsia tjetër e nënkalimit tek Veliera do të vihet në funksion. Më pas puna do të fokusohet tek ngritja e objektit, por kjo nuk përbën problem për qarkullimin e automjeteve. Kurse për mbarvajtjen e projektit do të duhet përgjigje Agjencisë së Shërbimit Arkeologjik, e cila do të vendosë nëse do të ketë apo jo devijim të tij. Nuk dihet çfarë do të ndodhë pasi në një prej këmbëve të Velierës bie pikërisht aty, u kanë dalë rënojat e një objekti dhe punimet janë të bllokuara me vendim gjykate. Hapja një licencë të nënkalimit pikërisht përballë Torres Veneciane ka çliruar ndjeshëm trafikun e automjeteve pikërisht në këtë zonë, ku vetëm pak ditë më parë situata paraqitej mjaft e rënduar.